shoqësor me pushtetin, me ekzekutivin dhe me legislativin. Këto janë pushtete krejtësisht ndara sipas kushtetutës. Dhe çfarë ndodh? Pushteti, i cili për interesa ti, sepse i është prishur karriera ish ministrit brëndshëm dhe është shqetësuar familja e ti, si që thonë avokatët në seancë, të avokatët e familjes Gjafaj, ngrenë gjithë këtë, përdor gjithë makinacionin e shtetit për të goditur gazetarin dhe deputetin, pse sepse ata kanë treguar një të vërtet që vllai ish ministrit është i dënuar në Itali për trafik droge. Dhe kjo është e vërtet e pa diskutushme. Edhe një tash, ti marrim gjithë me radhë. Saljani dhe Jetmir Oldashi u dënuan pse thanë që Geron Xhafa është trafikant apo për episodin Babale? Po, episodi Babale, akuza për ngjarjen e... Se Babale provon që Xhafa vazhdon të merret me atë punë. Pikërisht. Audio përgjimi doli dhe gjithë e panë, gjithë shqiptarët e panë që kishte një bisedë midis dy personave për lëndë narkotike. Zoti Saljani zyrtarisht nuk ka shkuar as në polici, as në prokurori dhe të paraqesë një kallëzim penal për çështjen, në mënyrë që akuza që cilën i ka vendosur prokuroria dhe dënoi gjykata të qëndron të ishte kallëzimi rrem, se kjo është akuza zyrtare. Është dënuar një vit burg për kallëzim të rrem, në një kohë që ai s'ka kryer asnjëherë kallëzim. Që këtu fillon problemi. Pra nuk kemi kallëzim, nuk kemi akt procedural mbi të cilin ti ta kundërshtosh. Nuk ka dokument me datë, me vulmë. Nuk ka dokument, nuk ka deklarime para oficerit policisë zyrtare, nuk ka asgjë. Të Ervin Saljani ka deklarata në selinë e Partisë Demokratike, ka deklarata në media, ka deklarata në emisione televizive. Këto janë denoncime si deputet, si qytetar. Pjesa tjetër dhe gazetari ka shkuar ka bërë punë vetë dhe thot vetë merr vetë përgjegjësinë dhe thot që Jetmir Oldashi un kam kryer investigimin për pjesën time. I kam dhënë një audio regjistrues Albert Veliut, ai ka shkuar në Vlorë dhe ka bërë këtë gjë. Kaq di unë dhe e ka treguar gjithë situatën. Unë më pas sot e kam marr audio përgjimin mbasi ishte regjistruar dhe kam vajtur ke zyrat e Partisë Demokratike, kam kontaktuar me Ervin Saljanin dhe ja kam dhënë këtë audio përgjim për shkak se duke ditur që është një personazh i fuqishëm i politikës i pushtetit, doja mbrojtje politike. Sepse dija që kjo gjë do bënte shumë zhurmë dhe kisha frikë. Shumë e thjeshtë, këto janë deklarimet. Më pas është futur një personazh tjetër për t'ia shpjeguar dhe qytetarëve çfarë ka ndodhur, se është që prej vitit 2017 kjo histori. Është futur një personazh tjetër nga policia shtetit, i cili është një i dënuar 4 herë, e provuar kjo në gjykatë. Këto i kemi paraqitur para gjykatës to fakte që po. Është dënuar 4 herë? Për të gjitha veprat, nga mbajtja e lëndëve narkotike, nga falsifikimi nga veprat nga më ndryshmet, janë 4 dënime penale që ja kemi paraqitur dhe i pesti është për këtë çështje. Ai ishte një person përsëritës dhe policia e ka përdorur si personazh për të thënë tani që në atë audio përgjim nuk është Geron Xhafaj, por është ky personazh Fredi Alizoti. Fredi Alizoti. Gjë që në deklaratat e këtij nuk përputhet asgjë me provat shkencore të paraqitura në gjykim. Qeliza telefonike, thirrje audio, video, gjitha çfarë kanë pasur komunikim. Atë që dëgjojmë brëm në 100 pk live, në fakt të gjithë pikërisht komunikimin, të gjithë dokumentarin e mohabetit me policët e shtetit. Policët e drejtuesi qarkut të Fierit e merr Fredi Alizotin dhe i thot do t'japim i pako, shefi i madh, do takosh shefin e madh, hajde këtu. Ai thot, Vilemia e komandon shefin e policisë Fierit, i thot, hajde në Tiranë, se jam këtu unë, hajde masill këtu atë gjën. Dhuratën. Kjo deri në këtë pikë ka shkuar policia shtetit për të përdorur njerëz të tillë në mënyrë që të dëmtojë deputet të opozitës rast dhe gazetar. Dhe çfarë ndodh? Mbasi gjykata shkallës par përdor dhe termin kallëzim publik. Ne i mbrojtëri premier Ervin Saljani merr dënimin me një vit burg, i dënim që është tërsisht jo ligjor, pa ligj, siç e thash se s'ka vepër penale, s'ka ligj që ta dënosë ai s'ka kryer asnjëherë kallëzim penal. Dhe automatikisht dënohet me burg vetëm për pjesën e deklarimit të tij politik dhe për arsyet që ai ka shprehur mendimin e tij ose ka denoncuar faktin. Gjë që do të thotë që unë dhe çdo kush nga ju, gazetar, qytetar, deputet, njerëz të tjerë të lirë, profesionistë lirë kur dalin dhe thonë mendimin e tyre me këtë standard që vendosi dje gjykata, mund ta hash për status Facebook-u? Edhe për status Facebook-u dënohesh sepse ke shpifur, ke mashtruar, ke gënyer dhe ke lënduar dhe vepra mund të jetë nga më ndryshme.